Kam edhe një pyetje të fundit sa i përket portit të Durrësit, shumë debate në Shqipëri, akuza dhe kundër akuza sa i përket investimit, por edhe asaj çfarë do të jetë fati i portit të Durrësit më pas, duke qenë se ende në Porto Romano ne nuk kemi një port funksional. Si e shikon këtë debat? Çdo debat është me vlerë kur është brenda kufive të limitit. Ne shqiptarët i tejkalojmë debatet dhe fatkeqësisht i tejkalojmë kur bëhet fjalë për investimet huaja. Kur investimet i bëjmë vetë, nuk ka debata aq të mëdha. Dhe është fatkeqësi që ne i ankohemi Bashkimit Evropian për një investim të huaj dhe krijojmë këtë konflikt kaq të madh politik, se kjo krijon një precedent shumë të rëndë ekonomik për Shqipërinë. Çdo investitor i huaj kur shikon që nënshkruhet një kontratë dhe gjithë politika baltos dhe fillon përleshja dhe thot ne do anullojmë në të ardhmen këtë kontratë, krijon një mungesë garancie për biznesmenët e tjerë për të ardhur në Shqipëri. Dhe kjo ngrihet nga një opozitë e cila nxori teorinë dhe ligjin Shqipëria 1 euro. Ja? Mos harrojmë që pasuri kombëtare, toka pa fund, nën toka shqiptare, pusët e naftës Shqipërisë, i janë dhënë huajve, janë dhënë të huajve me 1 euro pasuritë kombëtare të këtij vendi. Dhe të paktën kjo opozitë nuk ka fare drejt morale që dalë dhe të thotë një gjë të tillë. Një opozitë e cila 15 vite më parë pengoi hekurudhën Tiranë-Durrës, prishi tenderin dhe koncesionin e General Electric, për të bërë trenin elektrik nga Tirana në Durrës dhe sot kemi një Shqipëri pa hekurudha, pa tren. Dhe çfarë bëri, solli një pasojë dhe pagoi qeveria Berisha, pagoi dëmin në arbitrazh për këtë gjë. Ne duhet i kërkojmë llogari dhe të kërkojmë transparencë nga Edi Rama. Edi Rama ka detyrimin ta kalojë në parlament këtë proces, sepse kemi të bëjmë me portin e Durrësit. Po, por është me vota të thjeshta që e ka Londonë me votat e saj. Ai mund ta kalojë, po ai duhet ka detyrimin të bëjë përpjekje që tjetë në konsensus me Partinë Demokratike. Pse? Sepse kjo është një investim afatgjatë, ku shteti shqiptar do jetë aksioner, do jetë 33% aksioner, dhe investimi do zjasin mbi 10 vjetë, se edhe portet e Hamburgut, Rotterdamit, apo Dubajt kanë zjatur më shumë se 10-20 vjetë investime, që do të thotë kjo do të zjasi për një periud më shumë se do rrinë socialistët në pushtet. Pra do vi një qeveri tjetër. Atëhere, duhet një garanci për investitorin që t'je në konsensus dhe ky investim mos prishet në bas 3, 5 apo 8 vjetësh. Dhe Edi Rama ka detyrimin nga ana tjetër të kryoj dhe mbarvajtjen e qytetit. Që do të thot në këto 10 vite që do bëhet kantier ndërtimi, ky qytet duhet funksionoj si më parë, qoftë me turizmin, qoftë me tregtin, qoftë me transportit, qoftë me lëvizjen e lirë në port. Ai duhet marrë masat dhe në infrastrukturë, në një Tiranë në cilët ka një autostrad jashtë çdo standardit për shkuar në Durrës dhe do 2 orë gjysmë në verë të shkosh në qytetin bregdetar, si mundet të krijosh një Dubai të ri me 200.000 banor tjerë dhe me kantier ndërtimi ku të kalojnë maune, kamione tjerë e tjerë, dhe na duhet që të shkojmë plazhin e Durrësit nga Tirana për 5 orë. Edi Rama duhet të japi përgjigje gjithë këtyre pikpyetjeve, si është kryeministri i kësaj Shqipërisë dhe nuk është biznesmen. Dhe përpara se të japi dhe të ezauroj të gjithë piketat dhe detyrimet ligjore dhe financiare me opozitën shqiptare në parlament edhe me publikun, pastaj mund të filloj debatin e fortë që sa i ka të drejtë. Është e papranueshme që të eskaloj ky konflikt në përmasa ndërkombëtare. Prandaj unë shikoj një përgjegjësi dy palëshe në debatin për portin e Durrësit. Zotispa, ju faleminderit shumë që ishe me ne sot. Ditë të mbarë. Ishte knajsi, faleminderit.